Zonja dhe zotërimin, mbrëma ndër të tjera në edicionin qendror të lajmeve do të ndihni Sajmir Tahiri e dorëzoi sot mandatin si deputet i Kuvendit të Shqipërisë me arsye se ishte ai për të përballur me të gjithë si njëri i lirë. Zoti Tahiri në fjalën që mbajti në ambientet e Kuvendit, ndërsa kishte nisur seanca, akuzoi gjithë politikën shqiptare se ka vjedhur dhe abuzuar. Ai thotë se gjyqin po ja bën djalli, por jo se vetë është ëngjël siç u shpreh sepse edhe ai ka bërë gabime. Nëse respektohet lista e kandidatëve për deputet në kuvend, do të rihyjë tashmë si socialist 100% Spartak Braho, politikani me eksperiencë i njohur për luftën e fortë që bënte dikur si pjesë e Partisë Socialiste, më pas për çantën e zezë me të cilën nga Selielëse i skërcënonte socialistët, tani ribëhet sërish socialist. Gjykata kushtetuese e Shqipërisë pothuajse është inekzistente. Vettingu sot rrëzoi antaren e 5 të kësaj gjykate Altina Xhoxha, i pasuria e saj është gjetur me probleme nga kontrolli i vettingut, ndërkohë po sot u konfirmua si e pastër prokurorja e apelit Fatjona Memçaj. Mirëmbrëma të gjithëve, mëtej në këtë edicion do të ndiqni. Rënja e shpejtë e vlerës së euros krahasuar me lekun ka goditur rënd ekonominë eksportuese. Përfaqësuesit e biznesit Titan Top Channel se humbja shkon deri në 27 miliard lek. Pasojat sipas tyre janë rënjen e investimeve, mosrritjen e pagave, falimentet dhe rritjen e papunësisë. Fermerët ankohen se prodhimet e tyre nuk i çojnë dot në treg. Në fshatrat e Elbasanit pemët janë plot me qershi të pjekura, por mungesa e rrugës i pengon fermerët i cilin ato në Tiranë, kur çmimi është deri në 600 lek kilogrami. Në Kukës prodhohen 13.000 ton patate, të cilat nuk shiten. Për 10 vite bashkia e Divjakës hidhte mbetet urbane në anë të një kanali e më pas në ujë, gjithçka përfundonte në det. Prej 2 vitesh këtë masakër nuk e bën më bashkia, por sërish ajo është përgjegjëse sepse nuk po e ndalon atë. Uji i kanalit është helmuar duke u kthyer në acid, aq shumë sa fermerët nuk e përdorin më për vaditje. Sajmir Tahiri e dorëzoi sot mandatin e deputetit të Kuvendit të Shqipërisë me arsyen se ishte ai për të përballur me të gjithë si njëri i lirë. Zoti Tahiri në fjalën që mbajti në ambientet e Kuvendit ndërsa kishte nisur seanca, akuzoi gjithë politikën shqiptare se ka vjedhur dhe abuzuar. Ai thotë se gjyqin po ja bën djalli, por jo se vetë është ëngjël sepse edhe ai si shta ka bërë gabime. Largimin e Sajmir Tahirit nga parlamenti, opozita e duar troket si një fitore të betejës së saj disa vjeçare. Por dhe mazhoranca nga anë e saj është e çliruar nga fakti se si do të vepronte ajo pas një kërkese të dytë të prokurorisë për lejimin e arrestimit të deputetit Tahiri. Ish-ministri i Brendshëm deklaroi se sot i ka të gjithë përballë, duke dorëzuar mandatin e deputetit. Pushka top tu bëhet, deklaroi ai. Se kjo nuk është ndeshja ime fundit, është veç e para. Djallin Sajmir Tahiri është në të gjithë krahët, tek citon Lulzim Bashën dhe brenda një fjalie edhe Edi Ramën. Njëherë shtyllë e krimit, njëherë dru i shtrëmbër, vrasin natën dhe të qajnë ditën. Dorëzimi i mandatit të deputetit nga Sajmir Tahiri erdhi kur e kuptoi se as të vetët nuk i ka më në krah. Tani janë bërë gjithë bashkë përballë meje. E pushka top t'ju bëhet, unë këtu jam dhe doja dalë. Edi Rama ka zhgënjur që në fjalën e tij të parë në parlament, kur e vlerësoi betejën e opozitës kundër Hashashit në shtator, ndërsa sulmet e Fatmir Xhafës janë më të forta se të demokratëve. Edi Rama në fillim parlamentit i falenderoi për kontributin opozitar, ndërsa pasardhësi im detyrë me akuzat për policinë e kriminalizuar ja kaloi dhe Saliut dhe Lulit. Por as heshtjen 6 mujore, as largimin nga parlamenti nuk e quajti ulje kurrizi. Nuk më pas keni njohur fare dhe rimendojeni mirë. Ndërkohë që sugjerimet i kanë ardhur të ndryshme. Njëri vinte dhe më sugjeronte, thoya se nuk isha unë, po ishte Edi Rama koka e trafiku drogës. E kështu shpëtoja unë nga të gjitha. Tjetëri më këshillonte të mos flisja se kjo s'është punë pasioni dhe nervash, kjo është punë llogarish. Aktin e vet e quan egzotik në politik. Unë këtë e di, po sa ç'di çfarë do bënte kushdo që do ishte në pozitën time. Do shanin prokurorin, gjykatën, do shtonin dozën e blerjes medjave e tjera si këto. Duke bler media, duke bler portale, duke bler sondazhe në Shqipëri dhe jashtë Shqipërisë. Ku në një artikull ku shahe mund, pasohet nga një artikull tjetër ku larvëdërohet ai që e ka paguar. Duke bler gazetar të huaj, duke bler ambasador, duke bler deputet huaj. Teksa deklaron se nuk është ai pengesa për integrimin e Shqipërisë në Europë, sulmon qeverinë për arsimin, shëndetësinë apo ekonominë,
dhe bie në fjalorin politik të opozitës. Ndaj oligarkët që i palluan në tendera me paratë e shqiptarëve, lekët që vodhen nga çdo gjë në buxhetin e shtetit, duke paguar 3 herë për një shkollë, 4 herë për një spital, 5 herë për një rrugë. Ti paguajnë sot, nuk ja u kanë fajin unë. Unë jam shumë i vogël për të penguar integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. U qanë hallin policëve për vetingun dhe shprehabi në radhës me ministrin e brendshëm. Pse se filluam nga vetja me vetingun. Rije gjoj garën se kush gjem peshkun më të madh. Kush e ka peshkun më të madh. Ca thon bandash pushtet, sa në parlament. Ambasador lart e poshtë flasin për mafioz. Ministri i brendshëm numëron bandat në televizor. Një të merr që të largohesh e të marrësh valixhen. Vetë ai do të dalë para drejtësisë pa imunitet në një betejë që thotë se nuk e ka më vetëm të tijen. Unë nga sot dorëzoj mandatin tim deputetit. Ndërkohë pret orën e të tjerëve. Do ketë për gjithë 1 orë, e ndoshta do japin llogari. Ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri do të jetë i ftuar sonte në emisionin të paekspozuarit në Top Channel përballë një paneli analistësh. Për herë të parë zoti Tahiri do të flasë pa doreza për hetimet ndaj tij pra pas skenat politike, marrëdhënia me Edi Ramën dhe kolegët socialistë. Ish ministri do të rrëfejë nëse dorëheqja e tij ka qenë e kushtëzuar apo me dëshirën e tij. Zoti Tahiri do të flasë gjithashtu edhe për fatin e karrierës së tij politike. Sajmir Tahiri nuk foli sot në sallën e kuvendit, por jehona e fjalëve të tij u ndje. Opozita reagoi duke u shfaqur mosbesuese ndaj ikjes së Tahirit nga kuvendi, ndërsa reagoi edhe kryeministri Rama. Ndjekim raportin e Indrit Marakut. Pak minuta pasi Sajmir Tahiri kishte njoftuar dorëzimin e mandatit të deputetit, demokratët në sallën e parlamentit e quajtën veprimin e ish-ministrit të brendshëm thjesht një show. Nuk ka si të ndodhë që ju të luftoni drogën, kur ai vjen dhe kërcënon kryeministrin, dhe i thot nuk ka birë kurve dhe burë nënet më detyroi mua. E vërteta është që janë të dy të lidhur. Del sot në komedinë e radhës, në farsën e radhës, Sajmir Tahiri në emër të Edi Ramës dhe thot do të lë mandatin. A nuk erdhi këtu në kuvend, çfarë ka ndryshuar? Apo shkoi zotëria në Berlin dhe ja vun të dy këmbët në një kputç? Demokratët dolën nga salla, ndërsa kryeministri u çua të replikonte. Të vetmet fjalë për ish superministrin e tij, Edi Rama i kishte duke ironizuar opozitën. Një njeri që nuk dhije e ngrysej nën qelli paçati të Shqupit, po gdhije e ngrysej në kancelarin gjermane, tha se pa u futur në burg Sajmir Tahiri na pas ka thënë Gjermania, këtu s'ka të ardhme për Shqipërinë. Gjermanisht, unë dëgjova ato që kemi dëgjuar këtu, Shqip 4 vjet. Lulzim Basha nuk ndodhej në Shqipëri, por nga Facebook u foli për vazhdim të lojës së Rama Tahiri. Në mungesë të kryedemokratit, Sali Berisha bëri të qartë se nuk mjaftonte largimi i ish-ministrit nga parlamenti. Bota nuk po kërkonte kokën e Sajmir Tahirit, po kërkon në të katërt dorëheqjen e Edi Ramës. Ndryshe nga sa më parë, LSI nuk ishte koordinuar me demokratët dhe qëndroi më gjatë në seancë, ndërsa për sa i përket Tahirit, Monika Kuremadi ishte në sintoni me Berishën. Sajmir Tahiri është një nga ushtarët e vegjël të perandorisë së drogës Edi Ramës dhe kërkon vetëm sa të mundet që t'i japi oksigjen Edi Ramës dhe grupeve të tyre kriminale, por kjo është thjesht një teatr shumë fëminor. Doni se prokuroria do të arrestoj Tahirin tani që nuk ka mandat? Ju po thoni që avokati i Tahirit të arrestoj Tahirin? Socialistët u munduan të minimizonin duke folur për vendim personal të ish-ministrit të tyre. Ky është një vendim tërësisht personal i Sajmir Tahirit, të cilin duhet ta them që e respektojmë tërësisht. Politikanët gojshtur si Luli, Monika dhe Saliu sot kanë më pak argumenta. Kush nuk komentoi ishte Fatmir Xhafaj, që nuk replikoi me paraardhjen e tij, por as nuk tërhoqi nga qëndrimet e veta. Nuk kam koment sot dhe nuk veq asgjë atyre që kam thënë deri më sot. Nëse respektohet lista e kandidatëve për deputet, në kuvend do rihy tashmë si socialist 100% Spartak Braho, politikani me eksperiencë, i njohur për luftën e fortë që bënte dikur si pjesë e Partisë Socialiste, më pas për çantën e zezë me të cilën nga selia e LSI kërcënonte socialistët, tani ribëhet sërish socialist. Ikën Sajmir Tahiri, por a do të rikthehet Spartak Braho deputet? Aktualisht, këshilltari kryeministrit Edi Rama për marrëdhëniet me parlamentin e ka këtë mundësi. Juristi Spartak Braho në kohën e Partisë së Punës ishte gjykatës, ndërsa ju bashkua Partisë Socialiste të Fatos Nanos, duke kryesuar për vite me radhë Komisionin Parlamentar të Ligjeve,
kur socialistët u rikthyen në pushtet pas 1997-s. Në atë kohë ai dalloi për mënyrën luftarake se si përballej me akuzat e opozitës. Me largimin e Ilir Metës nga Partia Socialiste dhe krijimin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Braho kaloi në krah të tij, duke mos e braktisur as kur ikën disa nga zyrtarët kryesor të saj në 2009-ën pas vendimit të Metës për të hyrë në qeveri me Sali Berishën. Braho do të identifikohej si një nga avokatët publik më të fortë të Ilir Metës pas publikimit të videos së ish-ministrit Dritan Prifti dhe gjyqit të Ilir Metës për korrupsion. Babataku, siç e thëriste kreu i LSI-s, u bë i famshëm me çantën e tij të zezë, si në dyert e gjykatës, edhe në studio televizive. Çanta e zezë rikthehej sa herë Ilir Meta ishte në ditë të vështira, si ato kur në mandatin qeverisës me Edi Ramën, Tom Doshi akuzoi se kishte kërkuar ekzekutimin e tij. Gjatë asaj legjislature, Spartak Braho ishte kryetari i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, por deputeti i LSI-s i zgjedhur nga lista e Partisë Socialiste. Me divorcin e LSI-s me PS në 2017-ën, Babataku vendosi të rinte në listat e Partisë Socialiste, duke mos u zgjedhur dot deputet, por duke u bërë këshilltar i kryeministrit Rama, tashmë pa çantën e tij të zezë. Në fshatrat e Elbasanit ka një prodhim të bollshëm të qershive. Frutat shumë të kërkuara janë shitur deri në 600 lekë këto ditë këtu në Tiranë, por fermerët e fshatrave që ndodhen në anë të rrugës së vjetër Tiranë-Elbasan nuk janë në gjendje të shesin ato. Në këtë periudhë të vitit, rruga e dikurshme Elbasan-Tirana, ashtu quajtur rruga e Krabës, zbukurohej nga vargjet e kuqe të qershive, pothuajse në të gjithë gjatësinë e saj pranë fshatit Petresh të Elbasanit. Por ndërtimi i rrugës së re e shkretoi këtë zonë, ndërsa fermerët e Petreshit nuk kanë treg për qershitë e tyre. Shitja pus rrugës dikur ishte një treg i garantuar për këtë zonë, ndërsa sot shumica e qershive shkojnë kot. Treg s'ka. Për treg me një që ka një makinë me rriçon, janë Tiranë, janë Elbasan, aq që s'ka mbinë në tokë. Ku ishte rruga këtu ishte në rysh. Tash që do shkosh në Elbasan di thjesht nuk ke pikë leverdije, nuk e leverdjes fare. Pjesët të mu se bin tokë, s'ka. Pas pate makinta që është vetë nuk i bin tokë, që është një ashaj që delikate që se ka i den bin tokë. S'kemi mund se ja, që rruga, bëtëm bëm punë, marrë rruga, ikën dhe tregu janë. E ndërsa në kryeqytet 1 kilogram qershi sot shitet me 600 lekë, në këtë zonë qershit hidhen për mungesë tregu. Petreshi ndodhet vetëm 10 kilometra nga Elbasani dhe jo më shumë se 40 kilometra nga Tirana. Kjo zonë prodhon më shumë se 250 kujtal qershi në vit. Investimi i cili nisi në atë kohë kur tregu, edhe pse jo fort komod buz rrugës, sërish ishte i garantuar. Të njëjtin hall kanë edhe fermerët e Kuksit. Në shumë fshatra çdo vit prodhohen deri në 13.000 ton patate, por një pjesë e madhe e tyre nuk mund të shiten. Fermerët që prodhojnë patate në disa zona të Kuksit përballen me të njëjtin problem, atë të mosshitjes së prodhimit. Në tregun e qytetit, tregtarët ankohen për shitje të paktë të kësaj kulture bujqësore. Kena ngel fare ndras, se të ble patate s'ka lek populli hiç fare. Edhe konkurenca e madhe, edhe patate e Kosovës, edhe patate e Lushnjës, kur zvesh do shteti, kështu është. E le ballin e huj me arë këtu edhe neve rrim stok. Patate ka stiv, pa shit, pa në përgropa kanë ngel, s'kena komuniquar. Pse nuk shitet? Cila është arsyeja? Se s'ka treg. Megjithse patatja e Kuksit është ndër më të preferuarat nga konsumatorët në drejtorinë rajonale të bujqësisë, tregojnë se prodhimi i patates ka mbetur i izoluar në gropa, ndërkohë që prodhuesit nga viti në vit po zvogëlojnë sipërfaqet e tokave të mbjella me patate për shkak të mungesës së tregut. Ulin sipërfaqen, nëse nuk ka çmim shitje, nëse nuk ka treg, vitet që pasojnë pastaj kemi ulje sipërfaqes, dhe ulja sipërfaqes nuk është e vogël, shkon nga 30 deri në 50 hektar. Mbjellja nuk ka filluar, po nga eksperienca e viteve të kaluara, nëse nuk ka treg shitje, kemi ulje të sipërfaqes së mbjellë. Prej vitesh kultivuesit e patates vuajnë mungesën e tregut, ndërsa prodhimi arrin në 13.000 ton në vit. Lista e re e barnave me rimbursim duhet të hynte në fuqi prej një majit. Ajo u miratua në mbledhjen e qeverisë, por në përdorim është ende lista e vjetër sipas së cilës të fituar janë grosistët, sepse shesin medikamentet me çmimet e vjetra që janë më të larta se sa ata i blejnë. Kanë kaluar 2 javë që nga miratimi i listës së re të barnave të rimbursueshme në mbledhjen e Këshillit të Ministrave. Pritej që kjo listë të hynte në fuqi me njëherë, jo vetëm për faktin se farmacit punuan për 2 vjet radhazi me listën e vjetër, atë të vitit 2016,
por për faktin se si nga buxheti i shtetit po u paguhen para kot kompanive farmaceutike të cilat po përfitojnë si nga rënja e ndjeshme e kursit të euros, ashtu edhe për shkak se po u blihen barnat më shtrenjtë, ndërkohë që çmimi i tyre në vitin 2017 pësoi një rënje të ndjeshme. Për shkak se nuk u miratua lista e re në 2017, kompanitë përfituan në këtë vit 730 milion lekë të reja, ndërkohë që vazhdojnë të përfitojnë. Vendimi i datës 20 prill për listën e re të barnave është botuar edhe në fletoren zyrtare në 25 prill, ku thuhet se ky vendim hyn në fuqi menjëherë. Top Channel kontaktoi disa farmaci në Tiranë që kanë kontratë me Fondin e Sigurimeve të Detyrueshme të Kujdesit Shëndetësor për të tregtuar barna me rimbursim, të cilët thanë që jo vetëm që nuk kanë nisur të funksionojnë me listën e re të barnave të rimbursueshme, por se ende nuk kanë lidhur kontratat e reja për vitin 2018. Normalisht, një muaj para se të hyjë në fuqi lista e re e barnave, ata duhej të kishin lidhur kontratat e reja, por as ata nuk janë vënë në dieni dhe as urdhri i farmacistit, i cili duhet të jetë palë në hartimin e kësaj kontrate, nuk kanë asnjë informacion në lidhje me kontratat e këtij viti. Pronarët e farmacive druajnë se kontratat do t'ju bëjnë fakt të kryer të nënshkruajnë një herazi me listën e re të barnave pa u konsultuar më parë me ta. Ndërkohë që para 2 vitesh, në kontratë ishte përcaktuar se nëse farmacit ankoheshin për ndonjë padrejtësi, menjëherë u ndërpritej kontrata me fondin, gjë e cila u kontestua në atë kohë dhe palët përfunduan në gjykatë. Këtë vit, ata druajnë se do të jenë përballë surprizave të tjera të pafavorshme, për të cilat do të detyrohen të nënshkruajnë. Rënja e shpejtë e vlerës së euros krahasuar me lekun ka goditur rënd ekonominë eksportuese. Përfaqësuesit e biznesit i thanë Top Channel se humbja shkon deri në 27 miliard lek. Pasojat sipas tyre reflektohen në rënjen e investimeve, mosrritjen e pagave, falimentet dhe rritjen e papunësisë. Këtë të njëjtë euro preku nivelin më të ulët të këmbimit me lekun që nga shkurti 2009-s. Sipas Bankës së Shqipërisë, 1 euro shkëmbehet me 127.7 lek, 5 pikë më pak se fillimi i janarit të këtij viti. Për te statistikave, shqetësimi i parë për zhvlerësimin kaq shpejt të euros vjen nga eksportuesit. Ata thonë se humbjet janë të mëdha për një sektor kyç të ekonomisë. 10% euro e zhvlerësuar krahasuar me para një viti të gjysmë, do të thotë 10% më pak të ardhura ose zerrim i fitimit të gjithë bizneseve eksportuese vendase, e barabartë kjo me një impakt prej 270 miliard lek të vjetra në vit në ekonomi. Për eksportuesit goditje do të pësojë gjithë ekonomia. Situata më e rëndë ekonomike mbas skemave piramidale. Eksportuesit minimumi nuk do të bëjnë më investimet, nuk do të hapin më vende të reja punet, nuk do të rrisin pagat, por ndonjëri prej tyre dhe mund të falimentojnë. Bizneset eksportuese i kërkojnë qeverisë që të ngrejë një komision për të analizuar situatën dhe Bankës së Shqipërisë të bëjë transparencë për arsyet e zhvlerësimit. Tashmë guvernatori përmendi arsye specifike të cilat pa diskutim duhen bërë transparente, se kush janë të arsyet specifike. Eksportet shqiptare me eurozonën përfshin sektor të rëndësishëm të punësimit që janë zhvilluar vitet e fundit, si fasoneria e tekstileve dhe ushqimit, si dhe shërbimet call center. Konfliktet për pronat vazhdojnë edhe pasi gjykatat u japin zgjidhje ankesave. Në teren ata që fitojnë të drejtën e pronës nuk mund ta marrin atë. Ne do t'ju tregojmë tani një rast që ndodhi sot këtu në Tiranë. Një konflikt pronësie kërkojnë ndërhyrjen e policisë për shkak të mosmarrëveshjeve midis 2 familjeve dhe përmbaruesit në tregun Çam në kryeqytet. Në pronën e familjes Skifteri që në fillim të viteve 90 janë ndërtuar disa magazina nga familja Çizmja. Familja pronare Truallit ka fituar të gjitha gjyqjet, por sot e ka të pamundur të marrë pronën e saj. Kemi 10 vjet që shkojmë dyerve të gjykatave. 10 vjet. Kush e bën këtë? Dhe pala tjetër vetëm një autorizim të thjesht quhen pronar. Neve me certifikat pronësimi ne jemi pronar. Ambientet e ndërtuara në pronën e familjes Skifteri janë të lëshuara me kontratë me qira dhe përmbaruesit e kanë të vështirë të ekzekutojnë vendimin. Në zbatim të vendimin e kemi bërë një ekzekutim pjesërisht të vendimit. Tani kush pritet të vi këtu që pritet të vi personat për të hapur dyqanet. Personat që kanë dyqanet, pra, nuk janë mund vit me dhunë. Po dhe me dhunë mund vë, sepse janë njoftuar. Kemi ardhur 3-4 herë këtu, domethënë, për ekzekutim. Me dhunë çfarë nuk kuptohet? Do hapet dyqani, do bëhet inventarizimi i mallit edhe do lihet malli në ruajtje një personi tjetër. Ndërkohë avokati që mbron shitësit që kanë me qira dyqanet, thotë se zbatimi vendimit të përmbaruesit përbën shkelje. Komentacionin e kemi paraqitur këto ditë edhe pranë Ministrisë së Drejtësisë, e cila sot ka lëshuar një shkresë
urdhëron përmbaruesin që merret me procesin në fjalë të çojë me urgjencë brenda 7 ditëve të gjithë dosjen për kontroll. Familja Skifteri ka fituar të drejtën me vendim gjykate që të kthehen si prona rreth 250 metra katror truall dhe një shtëpi banimi prej 75 metra shkatror. Për 10 vite, Bashkia e Divjakës hidhte mbetjet urbane në anë të një kanali e më pas në ujë, gjithçka përfundonte në det. Prej 2 vitesh, këtë masakër nuk e bën më Bashkia, por sërish, ajo është përgjegjëse sepse nuk po e ndalon atë. Uji i kanalit është helmuar, duke kthyer në acid, aq shumë sa fermerët nuk e përdorin më për vaditje. Këto janë pamjet e marra në një kanal në Divjak, degi mesarit të Myzeqes që derdhet në det. Dikur ky kanali vinte në ndihmë banorëve për të vaditur tokat e tyre, por sot jo më. Dhe sipas banorëve shkak është bërë ndotja nga hedhja mbeturinave dhe inertëve prej 10 vitesh. Bashkia e Divjakës hidhte këto mbetje të më pas i shtyte brenda në kanal me një traktor. Të gjithë këto mbetje përfundojnë në det. Por edhe pse prej 2 vitesh Bashkia nuk i hedh më këto mbetjet, sipas banorëve situata vjen të jetë e njëjtë, pasi tani kanalin po e shfrytëzojnë firmat private dhe individ të ndryshëm. Në një gjatësi prej më shumë se 1 kilometër, sheh vetëm pirgje plehrash të cilave ju vjet flaka dhe Bashkia ende nuk ka marrë asnjë mas për ta parandaluar këtë fenomen që vetë nisi një dekadë më parë. Fermerët e zonës thonë se edhe ujin kanë frikë ta përdorin, pasi ndikon tek rritja e bimëve. Zgjidhjen e kanë gjetur përmes puseve. Vazhdon hidhur për ditë apo vetëm sot? 2 herë në ditë. Shteti ka ndalur, njerëzit frigoriferë të mëdhenj kanë të hedhin. Njerëzit janë pa përgjegjshëm, i hedhin vetë njerëzit. Përdorin kanalin? Jo. Po plera të kush je? Kush mundu? Se përdor se kemi pus. Tash i pisë. Do të gjitha vetjet urbane. Plera që hedhin brenda. Vjen nga gjithë fshatat e Lushës deri në deri. Edhe është i pisë. Situata duket se do të vijë të mbetet e njëjtë, përsa kohë në të gjithë Divjakën nuk ka një vend ku mbetjet të grumbullohen e më pas të përpunohen. Gjykata kushtetuese pothuajse është inekzistente. Vetingu sot rrëzoi antaren e 5, Altina Xhoxhain. Le të ndjekim Anila Hoxha. Vetingu shkarkoi nga detyra gjyqtaren kushtetuese Altina Xhoxhaj pas 23 viteve karrierë, të nisur në gjyqësor në shkallën e parë të kryeqytetit, e të vazhduar mëtej në Këshillin e Lartë të Drejtësisë, si dhe të mosimdhënies atje ku përgatiten brezat e gjyqtarëve e prokurorëve. Gruaja që mban gradën doktor shkencash dhe që nisi udhëtimin në gjyqësor në moshën 25 vjeçare, nuk u konfirmua në detyrë nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Por Altina Xhoxhaj mungonte gjatë dhënies së vendimit, ndërsa ishte më herët e pranishme gjatë seancës dëgjimore ku edhe këmbguli se ishte në rregull me të treja shtyllat e vetingut, si pasurinë ashtu dhe pastërtinë e figurës dhe aftësinë profesionale. Me shumicë votash, shkarkimin nga detyra të subjektit të rivlerësimit, zonjës Altina Xhoxha. Gjatë një seance të mëparshme, Komisioni i Vetingut, që është shkalla e parë, deklaroi se rezultonin të pajustifikuara disa nga pasuritë e gjyqtares kushtetuese, për të cilat Xhoxha i replikoi duke kërkuar t'i llogariteshin edhe të ardhurat e bashkëjetuesit. Kalkulimi i të ardhurave dhe shpenzimeve ishin shkaku i shtyrjes së vendimit, që në përfundim rezultoi negativ për gjyqtaren kushtetuese. Kalon testin e provueshmërisë dhe bindshmërisë sipas atyre që neve kemi dorëzuar në dosjen përkatëse. Megjithatë, siç e dini, ligji parashikon edhe mjetin e apelimit, kështu që ne do përdorim të gjitha mjetet ligjore për të ndjekur deri në fund procesin dhe jemi me bindje të plotë që do të kaloj për shkak të performancës së saj. E vetmja që ka kaluar vetingun nga gjykata kushtetuese është Vitore Tusha, ndërkohë që nuk u konfirmuan nga shkalla e parë 2 prej antarëve të rojës së kushtetutës. Tashmë presin vetingun nga kjo gjykate dhe gjyqtarët Bashkim Dedja, Ganidi Zdari dhe Fatmir Hoxha. Për këtë të fundit në websajtin e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, ka nisur numërimin mbrapshti orës, pasi në datën 7 maj ora 11, Hoxha pret në radhë për të dalë para vetingut. Por ndërsa edhe kjo e premte ishte e zezë për Xhoxhajn, për prokurorin e apelit Fatjona Memçaj, ishte një ditë o gurbardh. Komisioni Pavarur i Kualifikimit shpalli konfirmimin në detyrë për magjistraten Memçaj, e cila pasi kaloi në filtrat e 3 fish të vetingut, rezulton të mos ketë pasuritë të pajustifikuara e të fshehura, ka lidhje të përshtatshme dhe është e aftë profesionalisht. Auditi i Ministrisë së Arsimit ka gjetur një sër shkeljesh në Universitetin e Tiranës dhe për këtë bën fajtor rektorin Mynir Koni.
Ministria e Arsimit ushtroi kontroll në Universitetin e Tiranës gjatë muajve shkurt mars 2018, ku konstatoi problematika të rënda administrative nga ana e rektorit Mynir Koni. Sipas raportit, rektori Koni ka kryer shkelje përmes bllokimit të procedurës së protokollimit, duke shkaktuar kaos në ushtrimin e funksioneve drejtuese. Gjithçka u zbulua në shtator të 2017-s, kur Agjencia Britanike bëri me dije rezultatit e procesit të akreditimit institucional të universiteteve publike dhe private në vend, i cili e renditi Universitetin e Tiranës të fundit në listë. Duke qenë se rektori Koni është përgjegjës për të mbajtur dokumentacionin e rregullt për mbledhjet e zhvilluara me fakultetet, bën që vendimet e marra nga Senati Akademik të jenë të pavlefshme. Kjo është arsyeja pse Ministria e Arsimit nisi auditin e të gjitha zhvillimeve në Universitetin e Tiranës për të arritur në disa konkluzione konkrete, rezultate të cilat nuk u bën publike asnjëherë, por që Top Channel zotëron raportin e plotë të tij. Ministria e Arsimit thot gjithashtu se rektori Koni ka marrë nën kontroll fizik dhomën e serverit, por sipas akteve të brendshme të Universitetit të Tiranës, bllokimi i sistemit informatik përbën shkelje shumë të rëndë, pasi informacioni që përmban serveri është i rëndësisë së veçantë dhe se në sistem janë hedhur informacione të mbrojtura me ligj për studentët. Rektori ka vendosur për pezullim nga detyrat të kancelarit të UT-s, zotit Robert Skënderi, deri në një urdhër të dytë të tij. Pezullimi i zotit Skënderi ka vazhduar pothuajse për 2 muaj. Masat disiplinore ndaj kancelarit nuk hynë në kompetencat akademike dhe protokollare që ligji i njeh rektorit. Grupi i punës konstatoi se shpallje publike për vendet e lira për personel akademik, ndihmës akademik dhe administrativ kryesisht janë bërë nga Universiteti i Tiranës. Citohet se përzgjedhja e kandidatëve fitues do të bëhet nëpërmjet konkurimit me dosje dhe me intervista të drejtë për drejta, por nuk ka asnjë të dhënë konkrete për sistemin e vlerësimit të dosjes dhe të intervistës. Në një prej procedurave të konkursit të shqyrtuar nga grupi i punës në pozicionin e lirë në Departamentin e Kimisë në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, emërohet S. Cenolli me kontratë 1 vjeçare për personel akademik si fitues i shpallur nga komisioni ad hoc, megjithëse siç rezulton nga proces verbali, është i sapo diplomuar dhe nuk ka gradën doktor, për pasojë as përvojën në mësimdhënie. Mediat e kanë vlerësuar këngën e Eugen të Bush Pepës, i cili përfaqëson Shqipërinë këtë vit në Eurovision.